Ne jemi rikthyer në studion e ditarit për të vazhduar diskutimin dhe analizën për gjitha zhvillimet e fundit edhe me producenten e politikës në aksionin Merita Haklaj që sot është me ne në studio. Mirëmëngjes dhe mirë se na erdhi Merita. Mirëmëngjes gjithë. Një muaj me protestat vazhdueshme të opozitës, të nisura në rrethe dhe nga data 16 shkurt deri në 16 mars katër të tjera në kryeqytet, që mund të quajmë dhe protesta kombëtare. A mund ta nisim me protestën e parë kombëtare me 16 shkurtin, apeli, sinjalet e para, çfarë tha ajo protestë për njerëzit, por edhe për majorancën? Ishte një protestë që u paralajmërua me rreth gati një muaj tur nga ana e kryetarit të opozitës, Lulzim Basha, dhe ne kemi parë dhe transmetuar se si nga dita në ditë, nga takimet e Bashës me qytetarët, nga rrethi në rreth, artikulimi i tij, mesazhet e tij sa vinin dhe bëshin deri edhe më radikale, derisa u deklarua që do të jenë në protestën e 16 shkurtit me një kërkesë finale, largimin e kryeministrit Edi Rama, krimin e një qeverie tranzitore me një fokus të veçantë, mbajtjen e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme në vend. Fabula e gjithë këtyre tureve është mbështetur në argumenta edhe nga dosja famshme tashmë 339, në të cilën Partia Demokratike mbështet le të themi të gjitha ato pretendime të saj të deklaruara që në verën pas të zgjedhjeve të 2017-s dhe që kur Lulzim Basha e shpalli të vdekur marrveshjen e 17 majit, se zgjedhjet u parablen para se të kishte një marrveshje të tillë. Zgjedhjet u parablen para datës së zgjedhjeve, ndërkohë që opozita protestonte në çadër dhe sipas opozitës kanë qenë paratë e drogës të mbjellur në 2016-ën dhe trafikimi i saj që kanë mundësuar një le të themi një transformim masiv të votës së qytetarëve, pasi siç sjell ajo në vëmendje, edhe duke u mbështetur tek një sondazh i bashkimit i financuar nga Bashkimi Evropian, 20% e të intervistuarve qytetarë shqiptar kanë pranuar se ju është ofruar para shumë parash për të blerë votat. Duke ardhur në këtë kontekst, erdhëm tek protesta e 16 marsit para kryeministrisë në kryeqytet. Siç e kemi parë, protesta u radikalizua në një moment kur qytetarët u afruan tek shkallët e kryeministrisë dhe në këtë rast ishte policia që reagoi direkt me gaz lëcielës. Tek dera e kryeministrisë i pam ato panje ku shpërtheu gazi lëcielës, turma u shpërnda, rikthehej, sërish shpërndahej. Kjo ka qenë le të themi protesta e parë e 16 shkurtit, pa fjalime nga ana e krerëve të opozitës, deri diku dukej si e paparashikuar ajo çfarë ndodhi, përveç se u tha që fjalën në shesh do ta kishin qytetarët shqiptar, në momentin që disa prej tyre nisën të merrnin fjalën, ndodhi ajo që pam pastaj për gjatë gjithë protestës derisa ajo u mbyll tek shkallët e kryeministrisë, pra hetja e gazit lëcielës. Folën vetëm aktet e qytetarëve. Megjithatë ne kemi vendimin dhe hapin e dytë të protestës opozitës që vjen në datë 21. Një protestë tjetër, po ashtu në ato përmasat, konsiderueshme me pjesëmarrje e cila shkoi paqësisht. Protesta shkoi paqësisht, ishte një anullim i seancës, në fakt kjo e 21 shkurtit u paraprin nga një vendim i kryetarit të parlamentit Gramoz Ruçi për të anulluar seancën. Sikundër, direkt pas protestës së 16 shkurtit, Lulzim Basha doli befas në Partinë Demokratike, nuk e dinte as partia e tij, nuk e dinin as aleatët, që ai do të dilte duke shpallur ato që në fakt shumë militant të Partisë Demokratike kishin kërkuar djegjen e mandateve të opozitës. Pasi e kemi parë opozitën në bojkot her pas here, gjithmonë tek ai limiti i datës së 6 mujorit të bojkotit, kur ato mandate mund të digjeshin dhe kemi pasur një rikthim të opozitës në parlament, por ai nuk zgjati shumë pas së dhjetorit kësaj here ku zoti Basha fiks disa javë më vonë le të themi dhe pak javë pas se nisi sesioni parlamentar janarit, shpalli se opozita do të djeg mandatet. Propozimi i tij u miratua në unanimitet, e ndoqën edhe aleatët, patëm një shpresë nga ana e kryeministrit se nuk do të ndiqej nga aleatët, posaçërisht nga Lëvizja Socialiste për Integrim, por brenda ditës u bën të gjitha ato deklarime që mandatet opozita do t'i dishte të gjitha, dhe ndërkohë kanë filluar le të themi edhe rrjedhet e para. Pra, 21 opozita mars, e theu standardin e rikthimit të vazhdueshëm në parlament. E theu këtë standard duke e kaluar situatën politike në vend një terren asnjëherë të shkelur më parë.
totalisht e panjohur, pa hartë, dhe është fikse protesta e 21 marsit ku u bë ky zyrtarizim me praninë e Zotit Basha në kryesinë e kuvendit edhe në mënyrë simbolike dhe me sekretarin e përgjithshëm këshilltar ligjor I Partisë Demokratike dhe me Monika Kryemadhi në kryesinë e kuvendit ku deklaruan se gjithçka mbaroi, mandatet u dogjën dhe tashmë jemi siç e kemi parë gjatë këtyre ditëve edhe në hapat zyrtar. Pra siç siç e kemi parë, edhe ky hap I djegjes së mandateve po agravon ditë pas dite në përpjekje për të bindur nga ana e opozitës kryeministrin Rama për të negociuar vetëm një gjë sipas opozitës, largimin e tij, hapjen rrugë të një qeverie tranzitore dhe kalimin e vendit në zgjedhje të parakohshme parlamentare, pra jo në 2021-shin. Dhe opozita nuk po flet as pak për zgjedhjet vendore të 30 qershorit. Pra, këto janë dy kërkesa të cilat opozita sot e quan një lloj marrëveshjeje ta themi, ndërkohë që majoranca flet për marrëveshje të natyrës tjetër. Majoranca thotë që unë jam zgjedhur, jam majorancë, vetëm Partia Socialiste arriti të fitonte mbi 71 mandatet e duhura për të qeverisur, pra deri në 74 mandate, sot ajo ka më shumë se që fitoj në 2017-ën, deputet të PDU-s janë rështuar në krah të Parti Socialiste, tek 4 deputetet që u betuan gjatë ditës së djeshme, po ashtu njëra prej tyre votoj në favor të projekt ligjeve të rendit të ditës të Partisë Socialiste. Pra, majoranca thot, unë I kam votat, jam votuar për qeverisur këtë vend, nuk e negocioj mandatin tim, deri në 2021-shin, le të ulemi të dialogojmë për gjithë shka tjetër. Si kundër, kryeministri është shprehur qartë, dhe në fakt është shprehur që me 22 shkurë në Mosgaboj, që kjo nuk ka për të ndodhur, a I nuk ka për të tërhequr, dhe se çfarë I ka ofruar Partisë Demokratike në 2017-ën ka qenë më shumë se çfarë I është ofruar ndonjëherë një parti opozitare dhe atij vetë dhe sërish Partia Socialiste I fitoi e vetë me zgjedhjet. Megjithatë në parim I një katër deputetët e rinj të parë të betuar nga ana e listave të opozitës si opozitën e re të vendit. E njeh si opozitën e re të vendit. Patëm një seancë tjetër para kësaj, kemi pasur seancën e 26 shkurtit, kur ishte edhe një protestë tjetër betimit, po ishte një seancë që u shpall brenda ditës ajo e 26 shkurtit nga ana e Zotit Ruçi, pra seanca që ishte planifikuar të mbahej për të njëjtën u afrua në kohë për të martën dhe për të martën pasdite. Kjo bëri që opozita të ndryshonte po ashtu planet e saj në kohë reale dhe mblodhi mbështetës të saj para parlamentit. Ishte po ashtu një protest ku policia përdori gazin lëcjellës me një herë sa po turma e protestuesve tentoi që të përplasej me kordonin policor tek hyrja kryesore e sallës plenare dhe në këtë moment nuk pati asnjë hezitim nga ana e forcave të policisë, njësoj si në 16 shkurt ku ishte protesta e parë opozitës, protestuesit u shpërndan direkt me gaz lëcjellës. Nga Lulzim Basha u tha që pati provokues të infiltruar në protest dhe sepse nuk ishte qëllim opozita që të radikalizonte situatën. Artikulimet janë kontradiktore, nga Ministria e Brendshme artikuloi që po zbaton ligjin dhe thirrjet me megafon ndaj protestuesve ishin pikërisht në funksion të saj. Disa herë shpërndarje të turmës me gaz lëcjellës dhe rikthim të saj, derisa të gjitha fjalimet e planifikuara në rendin e ditës nga ana e Partisë Socialiste përfunduan dhe ata dolën nga le të themi hyrja mbrapa sallës së seancës plenare, aty ku nuk ishte mbështetës të opozitës. Merita, opozita premtoi si do të ishte një stil në vërtet protestash dhe kështu ndodhi në muajin e fundit, 16 shkurt deri në 16 mars kur ka dhe një protestë tjetër kombëtare, dje ishte protesta e fundit. Mesazhi që erdhi nga protesta e djeshme, e cila le ta themi, ishte nën kontroll 5 orë dhe përfundoi si e tillë te Komisioni Qendror I Zgjedhjeve dhe më pas në selinë e PD-s, që tashmë është kthyer në një traditë. Ishte simbolike, më shumë protesta e ditës së djeshme, edhe si një kundërvënje dhe reagim ndaj asaj që po ndodhte në fakt në sallën e seancës plenare. Data, ora nuk ndryshoi nga ana e kreut të kuvendit Zotit Ruçi,
seanca u mbajt në orën 10, sikundër edhe protesta opozitës e njoftuar dhe pas reagimeve me policinë e shtetit me ministrin, u mbajt po ashtu në sheshin para parlamentit. Nuk pati konfrontime, një energji që herë rritej dhe ulej në turm një lloj përplasje me jo deri tek kordoni policor, ne kemi dhënë detajet me kolegët tanë të gjithë të pranishëm në terren, ku gom u dogjë, flakadan u hodhen, por le të themi disa element simbolik të një proteste, për të përfunduar me simbolikën tjetër, si kundravënje ndaj asaj që ndodhi në sallën plenare kur 4 deputetë nga listat e opozitës, posaçërisht nga Lëvizja Socialiste për Integrim, u betuan si deputet dhe u duartrokitën si deputetët e asaj që majoranca e quan si opozitë re. Partia Demokratike arriti në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, direkt mbas mbylljes së asaj proteste tek parlamenti për të dorëzuar të gjitha dorëheqjet nga ana e kandidatëve të saj në listën e Partisë Demokratike. Ishin rreth pak më shumë se 100 dorëheqje të kandidatëve, shtuar këto edhe të 37 kandidatëve të tjerë të parapartive, por të javës së parë, pra dorëheqjet janë. Mbetet për të parë se sa nga këta që në të vërtetë kanë dhënë dorëheqjen nuk do ta dorëzojnë as formularin e dekriminalizimit, sepse në momentin që dorëzojnë formularin e dekriminalizimit, automatikisht i ke dhënë sinjal që i duke marrë mandatin e deputetit dhe do vish në seancë për të betuar si i tillë. Merita, e një shumë mirë historinë e politikës shqiptare ndër vite. E dim që pas luftrave të mëdha, replikave të ashpra, akuzave të forta për korrupsion, shpesh shkojmë tek marrëveshjet e befta, të befasishme dhe paqësore me spalbe. A ka frymë për ndonjë marrëveshje deri në protestën tjetër të 16 marsit? Aktualisht nuk ka as pak frymë për një marrëveshje, janë reagimet e politikës janë po të njëjta që i kemi parë edhe në krizat e tjera, pavarësisht se situata është e pa precedent, secila palë është në llogorën e vet duke dhënë argumentat e veta, përpiqen të japin më shumë argumenta për partnerën ndërkombëtar sesa për elektoratin vendas, pasi nuk është se kanë shumë për të thënë sepse vendi e njeh situatën, majoranca ka mbështetësit e saj, opozita ka mbështetësit e saj. Dukur si kur komunikojnë e distancë vetëm e ndërkombëtarët. Mesazhet dhe duken më shumë të adresuar në tillë. Ajo që ne edhe e kemi theksuar gjatë këti muaj, le themi është prania e fortë e medias ndërkombëtare në Tiranë, por edhe shkrime, reportazhe të ndryshme që jepen në mediat kryesore italiane, franceze apo gjermane, por edhe amerikane, që japin tonin le themi edhe kritik ndaj asaj që po ndodh në Shqipëri, reflektojnë, pasqyrojnë protestat. Një fokus i pazakontë, Merita. Dhe ajo çfarë theksohet është që nuk është vetëm Shqipëria, është i gjithë rajoni që është i përfshirë në një val protestash kundër qeverive dhe ndoshta komentohet edhe si një lloj terreni që në fakt Brukseli e ka lënë. Brukseli nuk e ka vëmendjen që duhet të ketë Brukseli zyrtar ndaj vendeve të rajonit, ndaj vendeve të Ballkanit perëndimor dhe si të tillë. Degradon situata, por ky është një moment ideal edhe për fuqit e tjera të cilat mund të ndikojnë. Duket sikur e therrasim Brukselin me kriza. Unë të falenderoj që ishe këtu për analizën tënde. Faleminderit.